Sot ne sjemi më armisht e njëri tjetrit, por jemi së bashku kundër armiqve të rinj. Ekstremizmi i dhunshëm, pavarësisht kapitullimit të ashtu quajturit shteti islamik, nuk është mposhtur. Doktrina fanatike e ti nuk mund të shfaroset vetëm me forcën e armëve, po me të gjitha me forcën e mendjes dhe të shëmbullit që mishëron kjo aleancë e madhe. Nacionalizmi në rritje, kriza e refugjatëve sirian apo emigrantëve në Mesdhe, si dhe lufta kibernetike e cila po merr për masa gjithnjë më kërcënuese, janë rreziqe reale të cilat kanë nevojë për një përgjigje të përbashkët, ku secili ka vendin dhe rolin e vet. Mund të bëjmë gjëra të mëdha, por secili prej nesh mund të bëjë gjëra të vogla me dashuri dhe përkushtim të madh. Dielli i shqiptarëve lind gjithmonë nga Perëndimi.